Po si ide. Prandaj i ri dhe i re që je ka qenë rrezik. Edhe çdo njeri tjetër, sepse pasioni dhe virusi nuk një mosh. Duhet pa tjetër të marrësh të shilë të sotme. Sot njerëzit i ka beku i madhë i Zot kthehen që sharak. Shef një tri, 30, 35 vjeç, 40 vjeç, që në mosh të marrësh amanete profetike, i shkëputër në një kafe, shikon si kur ja ka kalu Sokratin në filozofi dhe në shikim, e ka i familje nusën e kalon ke fëmit, e ka një shoqe plus që bën pasione, dhe thot e ka pa gjithë botën dhe yjet e qellit ranë mbi mua. Kthy totalisht në qesharak. E shikon një njeri dhu mashallah, sa bohet shef në një institucion, më kur thire dhe kryeministri që i thonjë shef kë kthe kokën, se me ndojnë se gjithë për i thonjë shef këti. E ti dëbon, kur thelohesh një islam, të duke njerëzit qesharak, duke që njerëz normal. Kurse njerëzit e mëdhoj që kuptu në islam, kanë shumë gjëra, edhe bojnë si kur s'kan asgjë, sepse e din fakt që në një dit, do u thojnë nga kjo bot, do ikin dhe nuk du në bëhen qesharak, akoma pa hik nga kjo bot, sepse një njëri që është i vdekshëm, një njëri që se muret, një njëri që mund t'i pushoj zemra, një njëri që mund dërgjit nga që s'mund s'mund i eron në shtratin e vdekjes, ai nuk ka çfarë të bëj, jo po jam shefi, jo po po më thojnë tre vajza që punojnë aty që jam nën punë se shefi, dhe shefit i duket sikur shkojnë në qell, pastaj shefin e shkarkojnë, shefi bën 1000 një zullume të kthehet prap shef, në kohën që i vjen koha ndoshta për t'u kthyr shefi ka ardhur koha me vdek, qesharak mos qesharaku. Gjërat kota mas gjërave të kota, hum sensi i Kuranit famlart, hum sensi profetik, hum qëllimi për cilin u krijove, e fillove dhe pak bigjozin se fitoj që me korupcion, e fillove, subhanallah al-adhim, shtresat që shpresohet më shumë shoqëri, shtresat po e bëjnë këto më shumë zulumin se çdo kusht tjetër, të merë frika me shku në mjekësi, sepse ka shumë doktor të mirë, po ka doktor që janë mashtrus shumë të mdhej, dhe neve na ka ndodhur mos t'i kapim njëra mas tjetrit, shkon vizitohet një person, nuk ka si lloj smundje, po ka pas ndoshta nga vapa një problematik, janë nxjerrin 100 smundje dhe i thot ajo një infermier apo një doktor që ka nuanca të zullumit të madh, të kriminalistikës, i thot shkon në spitalin privat, një koronare bën 1 milion lek, thot shko boje jer se mund të kesh problem zemër, kur shkon për të bërë koronaren, pastaj del që duhet bësh një bypass 10.000 euro, të provokojnë 50 herë që nëse i ke lekë të fusin kot në operacion dhe të bëjnë dhe operacionin dhe ti i paguën 10.000 euro duke qenë shumë mirë me shëndet, mashtrim mas mashtrimi, ka shumë mjek të mirë, ka shumë mjek zullumqar. Nuk shkon dot në gjykat kërkosh të drejtën, sepse del një zullumqar që i jep gjykatës zullumqar një rishfet dhe ta merr hakun, ka shumë gjykatës të mirë, ka gjykatës zullumqar. Del politikani edhe merr amanete për popullin. Kur vjen puna është i pari që e lën popullin në hall. Ka shumë politikanë të mirë, ka politikanë zot na ruaj. I than Omer ibn Abdulazizit kur u boi pari i shtetit, i mlodhi dietarët. Një nga gjërat që duhet bëj një njerëz që ka që merret me politikë të marrë njerëz të mençur afër. I tha, "Më thoni ç'a të bëj? Se në hall jam, se pushteti është joshje e madhe." Tha, "Po ta jap një këshill." Çdo njeri që është më i madh se mosha që jeti konsideroje si babain tënd ose nënën tënde. Çdo njeri që është moshën tënde konsideroje vllain tënd ose motrën tënde. Çdo njeri që është më i vogël se sa mosha që jeti konsideroje djalin ose vajzën tënde, kshu konsideroj derisa ti jesh në pushtet, pastaj jeto apo vdis bekimin e Allahut e ke me vetë.